shumë tentimeve për t'i shpëtuar sëmundjes që e ndiqte, që nga lindja deri më sot, Tana Sabedini Voglushja nga Preshevë, në moshë 2 vjeçare, ndroi jetë sot në orët e mezditës. Voglushja 2 vjeçare vuante nga sëmundja e zemrës. Ajo pati përkraje të madhe nga të gjithë qytetarët tan për t'i shmangur komplikacioneve të sëmundjes. Vitin e kaluar, Voglushja ndjerë ju nështrua operacionit mjaft të vështir ofruar falas nga spitale turke. Operacioni i radhës për të ishte i paraparti nështrohet në shtatorin i këti viti. Që nga dita a par, kur është kërkuar ndihma e qytetarve për tanën e vogël, Radio Televizioni Preshevë përcolli nga afër gjitha kërkesat dhe aktivitetet që kërkoheshin gjithmonë për t'ia lehtësuar dhe mundësuar shërimin e saj. Por ajo sot u përcoll me namazin e ikindis në varrezat e qytetit për t'ia dhënë edhe lamtumirën e fundit prindërit, dy motra që la pas dhe nga gjithë familjarët e saj.